Më në fund kanë gjetur gjute të bashkët kryetari sindikatës e pavarër për arsim, shkenz dhe kulturi, Jakim Nedelkov dhe Kryeministi Hristian Miskoski, me çka kanë arritur marveshje që rogat arsimtarve dhe profesorve që nga kju muaj të rritëm për 5%. Këtë marveshje, Nedelkov e cilësoj një sukses të madhë në negociata, dialog social dhe partneritet, si pas ti është se me respekt dhe mërkutime reciprok si partner social mund të arhien zgjidhjet të pranueshme se razmira dhe ke ovaj golem napre dhe golem. Kjo do të thotë se nga ki muaj, gjithësish nga paga e të torit, të punësuarit në arsimin fillor dhe të mesëm, do të kënë rritje të pagave prej 5%. Kënasia është edhe më e madhe që unë të akorduan për një rritë të vazhdueshme të pagave në arsimin fillor dhe të mesëm për një periull 4 vjeqare, ku si pas matematikës son të përbashkët, më në fund të pënsuarit në arsimin fillor dhe të mesëm, mësuesit dhe profesorët, dhe të kenjë një pak për një mesatare ose dishkan bi pagën mesatare ndërkësh kryenisti Christian Miskoski theksoi se pas disa javësh negocياته dhe analiza dhe në bazë të asaj që kanë si informacion se si populosohet buxheti dhe se çilet janë projekcionet për vitet në vijim kanë dashur të arrijnë marrëveshje që sipas të do të ishte afatgjatë dhe do të ishte në ndërtim të përmirësimit të gjendjes financiare të mosmëndësve